Partia Demokratike ka sjellë në vëmendje një tjetër rast ku një qytetar nga Shijaku denoncon neglizhencën e shtetit. Banesa e dëmtuar nga Tërmeti e Shpëtim Dollakut në Shijak është vlerësuar me DS3 nga Komisioni Përkatës, por ende ai nuk ka marrë asnjë ndihmë financiare nga shteti. Shefi i kabinetit i kryetarit të Partisë Demokratike Dorjan Teliti u njeh me shqetësimin e kryefamiljarit. Na ra Tërmeti, shtëpia na ka dalë jashtë përdorimit fare. Shpëtim Dollaku shprehet se bashkia e Shijakut e kishte detyruar që dokumentet e banesës së dëmtuar nga Tërmeti t'i përballonte me shpenzimet e tij, por sot nuk i japin dëm shpërblimin që i takon. Vetëm herë kanë ardhur të hujt, e s'ka ardhur asnjë më me pyet, s'kena marrë asnjë mas për Tërmetin, as për pandemin, as jo, jam pa punë. Një gojë letër që ka dalë shtëpia 23, që më takon me ligj. I erë thanë boni letër gati, bona letër konfederatit, mi inxhinier që ka licencë inxhinier ndërtues. Që mori inxhinierin i pagove ti legët? Vetë dha, shkoj i pagove legët vetë. Shkoj i pagove dhe legët për inxhinierin. Po, pagove legët për inxhinierin. S'na dhan jo. Do të japin legët që takojnë? Me të namë legët. Do pa gjetin edhe lek. Na jep lekë. Jeni ti lek shtetit. Situata shumë e keqe. U duan se jeni vlerësoj domën, vit më hapi legët, filloi punimet. Dollaku shprehet se jeton me frikë me familjen e tij në banesën e dëmtuar nga Tërmeti, pasi muret mbajtse kanë dëmtime të mëdha. Janë pa banueshme, shive. Muret mbajtse janë flej me frikë me kalamajt. Nga shëti kërkojnë vit në dërsoj domin, dëmë sa më takot, me abi legët, filloj dhe unë punime, si këtë.